Bismillahirrahmanirrahim. Allahu na falendrojm. Selavatet dhe selamet tona Muhamedi sallallahu alaihi wa sallam ja dërgojm. Ju sa takojmë përsëri në misionin tuaj dhe tonin Barira. Sonte kemi një temë mjaftë e rëndësishme, mjaftë aktuale dhe një problematik me të cilën ballafaqohemi në përditshmërinë tonë. Njeriu nga krimi i ti tij është zhvilluar është zhvilluar dhe gjithmonë ka holumtuar rrugë për t'ia lecuar jetën vetvetes. Në kohën tonë shohim një zhvillim i cili nuk ka qenë i njohur më herat. Zhvillimi i internetit. Zhvillimi i internetit ka sjell edhe zhvillime tjera, të cilat janë të ndëlidhura me këtë fushë. E ndjera nga to janë edhe rjetet sociale, rjetet e komunikimit për mes të cilave është synuar dhe synohet letësimi i komunikimit dhe ofrimi i njerëzve njeri me tjetrin. Por është arritur kësë sukses dhe kësë qëllim mbetet të shihet. Për të bashkëbiseduar sante këtë tem, jemi me bashkutarët tanë në emisionin barjerat, Salihun Idrizën dhe Fehmijën, cilët i dëshuar me se ardhje dhe i pyesim a janë edhe ata të kyqyrë në rjetët sociale. Pa të shemë nuk i mundësi në këtë kohë, mësë me ka një kyqyrën. Të jemi të shputëm. Rjetët sociale të cilat sot pëthuaj se janë të pashkëputura, qovë nga përdiqëmëria jonë, qovë nga fjallori jonë, janë zhvillimi me cilën ne sot balafachohëm. Dhe si gjdo zhvillim dhe si gjdo aktualitet me të cilin besimtari balafacohet me te, duhet të kaloj ka filtrat e fesë së Zotit. Në parim, Allah subhanu wa tala ka kërku nga një riu dhe kërku në vazhdimësi që aj tja letësoj mënyrën e jetesës vetës së ti. Andaj kanë ardhë nëzitjet të mëdha, për se cilin që punën dhe e zhvillën tjetuarit e njerëzve, e zhvillën dhe e letësën mënyrën e jetesis. Me gjithat, kur shohim aktualitetin e për cilin pokaluim, dhe shohim gjendin faktike me cilin ndodhemi, duhet ta bëjmë një rishikim të tër asaj me cilin jemi aktualisht duke u balafacu. Në këtë rast, po flasim për rjetët sociale me theks të veçant, e po thuaj se gjithë dhe zhvillim i cili është ingjajshëm, është ingjajshëm e te. Andaj për ta kuptu dhe për të siel do shta një rezultat e, adekuat, një rezultat të mirë, sa i përket përdorimit të këtyre rjetëve, themi se në parim, feja nuk e ndalën zhvillimin madje e nëzit atë. Mirë po, uh, gjatë procesit, gjatë zhvillimit, gjatë përparimit të gjdo gjeje, duhet të shikohet dhe duhet të filtrohet, duhet të kaloj uh, testin e filtrimit, gjere e caktuar të cilën njerëzit e përdorin, a i shërben, a i aletsën, a është në dobinë e ti, apo ndodhë që dami tjetë shumë ajma. Mund tjetë dami dhe dobija në esenës, pra e, e bashkan gjitur në qështjen e caktuar, dhe në këtë rast ka tretman të veçan, e mund tjetë dami dhe dobija e, jo në, në, në krimtarin e saj, por mund tjetë në përdorimin, në mënyrën e përdorimit të mënyrën e përdorimit të, të qështje se caktuar, në këtë rast të rjetët sociale. Andaj, rjetët sociale në këtë rast, internetin e përgjësia, rjetët sociale në veçanti, në esencë nuk janë të damshme, sepse ato janë kriju dhe janë zhvillu, madje dje edhe emrën e karmor që ti socializoj njerëzit, ti ofrojnë ata, ti shërbejnë atyre, ti kja lecojnë mënyrën e jetesis. Pra qështja mbetet ashtek, mnyra e tashtë tek mënyra e përdorimit, se sa so, na jemi të gatshëm, te i përdorim ato në mënyrën e duhur. Dhe, mos dhja e përdorimit të tyre, a mund të nasil tek dëmet e caktuara, tek problematikat e caktuara, tek tmetat e caktuara të cilat ndoshta e, pasojat e tyre mund, tjen, mund, tjen shum, mund tjen të mund të shumë mund të jenë shumë të ndaja. Andaj e, ë, është shumë e rëndësishme që ta bëjmë një rishikim dhe të shohim se ë rjetet sociale a e kalojnë testin e dëmit dhe dobis. A e kalojnë testin e filtrimit shëriatik pra të fes, për të ardhë në përfundimin që ato të themi se mund të përdoren dhe si duhet të përdoren, si duhet të përdoren ato. Cëllat janë parimet bazë për ljargimin ose filtrimin e rritëve sociale? Parimet bazë, për ta kuptu përgjigjen, duhet ta bëjnë një rikëthem të kë emisionet e para të cilat i kemi njës në këtë trajtim, pra në trajtimin e emisiona barjera. A ti kemi thonë se Parimi bazë i çdo gjaje, i çdo veprimi, i çdo fjale, i çdo shprehje, i çdo uh, angazhimi, i çdo studimi, i gjithçka që e bëjmë në këtë botë është parimi i qëllimit të krijimit. Nga këtu fillon ë uh, filtrimi, nga këtu fillon kuptimi, nga këtu fillon ë uh, edhe kanalizimi i çdo gjaje që la na u servohet, e kemi do para vetës, ose ne u a u a japim të, u japim të tjerve. Andaj, për ta kuptu se si duhet përdoren, ose cili është filtrimi që duhet të kaloj gjithë shka, ma djenë këtë edhe rjetët sociale, duhet ta akthejmë shikimi dhe ashtë tek cilë është qëlimi i krimit. Në qofë se kuptojmë se qëlimi i krimit tonë është adhurimi i Zotit, nga se përket kemi ardhë. Allah subhanahu wa taala thot: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Qëllimi i krijimit ju dhe se si ku kriju diçka për diçka tjetër posa të më adhuroni. njësoni dhe pastaj të kryeni të gjitha obligimet të cilat dalin si rezultati ksaj, e, i kësaj i këtij i këtij qëllimi. Pra qëllimi i krijimit ne i dikton pastaj të gjitha veprimet tona. Në këtë rast edhe edhe rjetet edhe rjetet sociale. Andaj, gjithë qka që i shërben, gjithë që i shërben, dhe e letësën uh, kryrjen dhe kompletimin e misionit për çka imi kryu, është të mirësa ardhe. Ma di është nëzitur, ma ndaj ka shë problem se cili që i ndihmon dhe ja letësën tjetërit realizimin e këti, e këti misioni. Andaj në këtë rast, uh, që është ja këthejet do shtatë në, personale dhe pas personales, pas edhe në kolektive, se i gjithë zhvillim, a i shërben një të cilat nga këthejnë të zoti. A i shërben uh, të kryrës e adhorimeve. A i shërben largimit nga uh, nga gjerat të cilat e hidrojnë, e hidrojnë zotin. Në në se e kalën këtë test, pra gjithë shka që i shërben këti misioni, pra misionit të adhorimit të një zotit vetëm dhe të qenërit produktivë të dobishëm, ashtu që i kemi përmend dhe e, tashma janë të njohra, dhe më të qëllimit e krimi ton, atërë themi se e kalon pari, parimin e filtrimit të tyre dhe mund themi se ato janë të mirëse ardhë, më ndë janë edhe të, edhe janë të nëzitura. Por në qoftë se nuk i shërben dhe për tyre njeriu e mjegullan qëllimin e krimit. Për tyre njeriu e ushqen vetën e ti me loj-loj dogmash, keçkuptimesh, mendimesh madje ma edhe do të thonë gjunohash të caktuara të cilat e dëmtojnë dhe i bëjnë dëm qëllimit të krimit sigurisht se atëherë duhet të aktivizojmë dhe duhet të themi se çështja e caktuar mund të jetë në parim e lejuar ama përdorimi i saj në formën e caktuar mund të themi se është e dëmshme dhe nuk mund të nuk mund të e merr legjitimimin për përdorimin e për për përdorimin e përdorimin e ti. Andaj ë mbetet pastaj mbetet pastaj për, për është shumë e rëndësishme të kuptosh se një çështje e tillë nuk mund të jepet përgjigje e prerë ë e lejimit ose e ndalimit. Bën zban, apo thon është është e pamundur nga se varësisht nga përdorimi. Për ata na tham fillim se në esencë kjo mund të është e lejuar, është bande edhe nxitur për shkak të lehtësimit të madh që njeriu e bën për mëso qoftë të ardhja të informacioni, qoftë të mbajtja e lidhjeve me të tjerë, qoftë tek ushqimi e shpirtëror me shumë ë do të thonë dobi që i sjellin, mirë pa thënë mbetë çështje tek përdorimi i saj. Andaj ë parimi i pranimit, pra i lejimit ose i mos lejimit, duhet të kalojë ka përdorimi i tyre. Çdo përdorim i cili na shërben dhe shërben njeriu që të jetë më i mirë dhe me i dobishëm, pra në radhë parë me Zotin, të këqëlimi krimit, e pastaj edhe tek të të tjerët në dobin që vasil të tjerëve, mund themi se e kalon parimin dhe mund tjetë i, i lejuar, madje edhe shpërblet njëri ju për kohën që kalon aty, për mësimet që i merë aty, për shpërndarit që i ban aty, e kështu më ra, nëse që do të drejtojnë në disa prej qështjeve edhe, edhe, edhe me vonë, ndërsa në qoftë që përdorimi ti nuk i shërben qëllimit kryimit, për e dëmëton ata, mund themi se nuk e kalon filtrimin dhe nuk kalon parimin e parimin e pranëshmërisë. Përmane hozë kohën që kalon atë në adim që e, nën, kur ti full për rritë sociale, faktorin është a, që mas shumë ti ta merë kohën në rritë sociale. Tu unis për disa statistikave që unë i shikajshë a ma herë, dikon 2 ore, 40 minuta është mesatarja, që një njëri rrënë në rritë sociale edhe mas shumë ti është mosha 18, dikon 30 të diska vjetë. Mosha shumë e re, e, e dhe ku a shumë, shumë e madhe, në qysh në raport me këto, qysh e trajtojnë feja këto, a ja vlenë me hub ku, po më me hargju ku, pa më pavarësisht asajna se qysh e apo po a, qysh, a është mesatarja e pranushme për feja, apo së është? Po, fillimisht, e, më varët koha e kaluar aty në qka shfridzohat. Në më kjo është qështja që e parë. Andaj është vështir të vështirë ja të japë një përgjigje se kjo kohë e kaluar aty është e, e damshme apo është apo është e apo është e dobishme. Mirë po themi një gjë. ë uh, njeriu njeriu Allah subhanahu wa taala ka krijuar këtë botë dhe ja ka dhënë një ymer të vetëm, një jetë të vetme. Andaj ë njeriu e ka një mundësi, e ka një shans. Për atë arsye me që njeriu e ka vetëm një mundësi të jetuarit. Dhe vetëm kjo është mundësia për ta fituar përjetësinë pastaj, për ta fituar xhenetin e gjithmonshëm dhe për të ikur nga e, nga nga dënimi. Kjo është mundësia vetëm e domon e dëshmis ton para krijuesit se ne e njohim atë. Kjo është koha e vetme ku njeriu e dëshmon se do të lë gjurm mbrapa ti, të cilat për të cilat do të lavdrohet apo apo do të do të shohë do të kritikohet. I bie që pasuria reale e njerit në këtë botë është koha e tij. Ma dje së është asë pasuria, ma dje së është asë pështeti, ma dje së është asë gjenë. Ashtë jeta e ti, është koha, janë flimare, të kjo kohë që ne përbashk, përbashk bisedojmë. Pra të ashtu, Allahu Subhanu e Talë në shumë a jetë të kuranore, në e ka të rhek vrejtjen në shfrydzimin e kohës. Ma dje Allahu Subhanu e Talë është betu, është betu edhe në kohën si të tërsi, wal asër, e pasaj është betu edhe në pjesës të caktuarat të kohës, për të nasil në vëmendje dhe në vetëdhjen tonë, se sa rëndësishme është koha ë uh, andaj në shpesh themi aftë. Merë një njerëj i cili po azam këtë moment është i gjallë. Uh, ka pasuri, ka ku po dijon e çka dhe për një moment vdes. Pra i është ndërprer koha. ë uh, ai është halo prezant me neve. Amo edhe të mira të cilat ai ka i, i poseden, të gjitha i ka prezant. Amo a ka mundësi me i shfrytëzu diçka të mira të cilat i ka? Ma dje s'ka mundësi ndoshtë asë një, asnjë në shkrimeve për të autorizuar dikan për të kryer punë caktuar. Çe i bie? Komplet të mira që njëri ju i posedon janë të ndërlidhura me begatin më të madhe që e ka e që është koha. koha. E ta shqikjo ku, e cëla është shumë e vlefme, është shumë e shtrajt, është e dedikume për diqka. Zote e ka dediku, një pjesë sa e ka dediku për adhorem, një pjesë sa e ka dediku për punë dhe angazhëm, një pjesë sa e ka dediku për ë familje, për relaks, për pushim e kështu me radh, do në çdo gjë që njeriu e tepron, do ti merr nga pjesa ose nga haku, nga e treta e kohës të caktuar, po të. Andaj qoftë mesatari e shfrytëzimit të rjetëve sociale është 2 orë gjys, po e po të. 2 orë, 2 orë 40 minuta kështu me radhë. Prej ngasht morra e ku. Po e zem, prej në tante cilët se kanë pas rjetët sociale. Ku e kanë shpenzuat ku? Dhe, a e ku është morë nga dikush, Ose është morë nga koha e ledzimit? Ose është morë nga koha e adhurimit? Ose është morë nga koha që duhet të me familje? Ose është morë nga koha e punës? Aktive që duhet jetë? Dikun është morë nga se koha kam betë për seri, 2 orë në 24 orë. Nuk nuk është shtemi i se që tash na është dhënë mundësia ajde edhe 2 orë gjys, brenda asaj kohë, të ti shpenzojmë në rrjetet sociale. Shtaja kësaj, ë uh, friken, friken e madhe që pjesa dërmuese kësaj kohë, nuk shpenzohet dhe nuk shfrytëzohet ato që është e dobishme. Do të thënë tek shpenzimi pa tek tek përdorimi pastaj. Në qoftë se shpenzimi, nuk po flasum këtu të koha e cila shpenzohet në gjunahe. Sepse ajo është ngarkesë. Ajo është domthon ajo është do të jep ka kosto të veçantë pastaj të shpagimit të asaj. S'po flasum këtu në përhapjen e fesadit të këqija tek të, të tjerat. Sepse edhe gjërat që janë të domthon që kanë negativitet në rrjetet sociale, ato dikush i plasën, ato dikush i sponsoron, ato dikush punon tu. Të. Po flasum për po flasim në minimumin, do të në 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 rastin më të mirë, të mund të mundshëm po flasim për ata të cilët e shpenzojnë këtë kohë në gjëra të cilat nuk kanë as damë, as dobi. A gjëra po themi të mobah që janë të lejuara. Shikimi diçka që është e lejuara, po bën. Para mendo sa humbje e kohës është humbja e këtij së kohë brenda saj. Ajo nuk është humbje e kohës. Do të thënë, thjesht humbje e Ajo është humbje e mundësive të mëdha të përfitimit, qoftë të shpenzimit të saj me familje, qoftë në ledzim, qoftë në produktivitet, qoftë në angazhim real që për njeri unë ashtë të përtej. Andaj, më të regon të një dit një, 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 një besimtar, thotë, do mund, në problemin e kësaj, thotë, në nuk, nuk e kam, do nuk e kam vrejt, dhe nuk e kam de, vetëm kërë kom pa orën, do mund, ka kalu mesin e natës, e ka, e ka kalu mesin e natës, ma dje, bajeg i shumë, thot edhe une e shaveten, thot tuj i përcijë, dhe shikim pas shikimi, vedo pas vedo, thot i shë duke i pa po, do njerëz atje dhe në, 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 në malë, se si i hapin do, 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 grupa, do, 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 do bazene si ndërtojnë, pa pas mjetët, do më hënë bajegi, do më pa pas mjetët përdorimit, por me, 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 do, me do droj, me do kupodion, thjesht, për konsum, ku ti mas krejt qasë i e pyjt vetën, qka ke përfitu? Dhe cilë është përfitimi? Sigurisht se përfitimi është asgje, po flasëm gjithmonë në raset më të mira ku një riu nuk i kalën në nuk e ka lënë gjënoha. Andaj, shpenzimi madhë. Pra ta një sëjë, Allah subhanahu talën në Kur'an në ka full gjatë e, dhe na ka tregu se pendimi prej pendime mat më të mëdha njerëzve pas vdekjes, pra pas përfundimit të periudhës kohore që Zoti u ka lënë njerëzve në shpenzim, në përdorim është pendimi i tyre dhe kërkesa e tyre për kthim që ta shpen ta shp, do mund ta përdorin kohën dhe ta shpenzojnë kohën në ndonjë punë të hajrit. Ne thot Allah subhanahu wa taala, hatta idha ja ahadukum al-maut, kur ndonjëri pi uve të t'i vije vdekja. Qala ka rabbirjun, kam thonë ozat kthem edhe një herë. Do do të jetë dëshirë e ti, këthime dhe njërë mrapa, për çka? Lalli a, a me lo sali hanë fima të rakë. Ndo shta i punojë dhe punë të mira që pas në pas mundësi me i, pas në pas mundësi me i punua. Andaj shpenzimi i kohës në ə, do në rjetët sociale, ə, thash nuk po flasëm për ə, për ato të cilat janë haram dhe të ndaluar edhe që po po flasim në rastet më të mira, po edhe ata të i shpenzojnë kohën në gjëra të cilat janë të lejuara në esencë, pa dëshim se është humbje e madhe, dhe ajo në shikim par duket vetëm si humbje e kohë, amë është humbje e mundësisë se madhe të përfitimit, të përfitimit shpërbimit përblimë të nane e sërë parazotit. Uh, Hoqë për dhe i sa është të dhe avancem. A ka diçka që bjenë desh me këta, dhe këndër të ashtaj që është degradim i njëri këta, qoftë në komunikim, qoftë marë në ndoni modeli, ose diçka tjetër? Po, uh, Allah shpërbid, ma, është përbjetë, më të qështja shumë rëndësi. Uh, se përveç që përveç që humbje se kohës, përveç që marje modeleve jo të duhra, përshka këse shpesher rritët sociale dhe dhe mon, kështë zhvillim, ka kryu modele të rajshme, ka kryu modele jo të duhra, ka kryu modele të cilat nuk ishtë dasht të jenë modele të e rinis ton, nuk ishtë dasht të jenë modele të e, e, e fmive tanë, e ardhmja, e këtiveni. E ardhmja këtyre njerëzve nuk duhet të jetë model i caktuar, domethënë i cili promovohet dhe përkrohet dhe lansohet dhe bëhet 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 model tek tek njerëzit. Është është në asnjë formë e papranueshme, domethënë e papranueshme. Ne kemi pas për shkakun të kaluarën, njerëzit i kanë edukuar fëmin, madje edhe në konkurse nuk ka pas, nuk ka pas shkollim. Njerëzit i kanë edukuar fëmin me kang, me ninulla, a? të cilat do mund i kanë mbjell të këta burrin, trimrin, bujarin, do mund luftën për venin, mbrojtjen e vatanin, mbrojtjen e atë dheut, do mund jenë kryu që të modele. Sot rinja me qëfar modelesh? Sot rinja qëfar modelesh ofrohen, av, në, për shambull, thje shumë prej tyre, në qovë prind tan, gjyshri tan na kanë treguar për punë caktuar që ata kanë bërë. U them shpesh herë, rinia e sodit, do të thonë xhrata tona, çka kanë më treguar fëmijëve edhe edhe nipa të vet. Kanë më treguar fotografi që i, i nxirrin dhe gjuhën. A kan më treguar domethënë sa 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 flaka i kanë dërguar në për në për në për në për, për Snapchat apo po thonë shisha një ditë një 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 tri, i stresuar lypke internet dikon botë. Ha, vë vla, problemi? Jo se duhet mi dërgu pa tjetër në atë flakën, o përton, asë ma shavesh që a përthot e vla, përton, se me bomës mi dërgu në atë flakën gjithë dhe dit, ta një e flaka, përton, tretet, ku po din duhet me bajt gjallë, si atë të zjarë potistat. Dhe më kanë kryu brenga, prokupime, cërat në sindë, a përton, asë që duhet tjenë, ato e në eksistente. A nuk është zdo të jetë asë prokupime ti, asë probleme ti, do të jetë prokupime ti, do të jetë ledzimi, do të jetë shkollimi, do të jetë nota, do jetë, a, të jetë avancimi caktuar, botë problemi caktuar. Shtë e kësoj pasaj e degradimit të komunikimit. Në, në është problemi i jashtë zakonëshëm, në shojmë sëtë një urejtje të madhe që më do mënë përhapët përmes për mes komunikimit në rejtët sociale. Gjuhë e urejtjes, gjuhë e gjuhë fyrjes, gju e sharjes, gju e gju e denig, do mund denigrim total, do të thënë. Unë e them apo në postimet postime postime të mia, apo të thënë, të cilat apo të thënë nuk kanë to përveç mesazhe, apo të thënë pozitive mesazhe, do të thënë, të cilat absolutisht nuk i prekin, apo thonë, e sheti komente të cilat as njerëzit nuk i nje sharje, fyrje, ëh, shpifje të caktuara, apo thonë. Për shkak se komunikimi nuk është i direkt. Do ti nuk e sheh personin, ai nuk të sheh ty dhe kjo ja ka dhënë komoditetin dhe ja ka dhënë mundësinë që a njerëzit të të përhapen apo Edhe kjo pastaj po po krijon nervozizëm, po krijon shqetësim, po krijon armiqësi, po krijon probleme të mëdha apo Andaj e, e, sigurisht se besimtari brenda saj apo besimtari duhet të jetë i kujdesshëm, nga se pejgamberi më ka thonë, "Men kana yu'minu billahi wal yawm al akhir ai cili beson Allahun, dhe ditën e gjykimit felekul khairan yon au yasmat ka thon leta flet mir ose let hesht domthon në kjo të folur mirë dhe të heshurit nuk është thjesht vetëm ë në komunikimin direkt, por është edhe në komunikimet masive e ato ndoshta janë shumë më shumë ë të thirrë që njeriu ta zbatoj këtë urdhën për shkak se ndikimi tyre dhe përcjellja e tyre bëhet më shumë më shumë më shumë më Po, uh, pasojat të sociale, e dim gosht që janë edhe psikologjike dhe fiziologjike dhe on, në të aspektet, mirë po nëse ti, për shamull, dënë me largu fëmin të prej rritëve sociale ose dënë me gjithë, që ka mi servu na, për shamull, ose prend e fëmive, që ka mi ofru fëmive, që farë far atmosferet tjetër që a me lanë rritët sociale e me umarë me diska tjetër. Uh, pa dushim së është problematike që la uh, është uh, jashtë zakonështë të rëndësishme, Do të kthehem në trajtimin e saj pas një pauze të shkurtër. Rikëthejmë për sëri në emisionin barriera duke të rajtu e rjetëve sociale. E përmendë dhe salise të duhet jenë alternativat të, të cilat trit duhet t'i kërkojnë në radhë parë, por edhe përgjegjësit e tyre, këtë rast prindi apo ata të cilët janë kanë përgjësi në ofrimin e alternativave të duhura. Fillimisht një iri duhet të edukohet dhe duhet të mësoj gjërat që janë në dobinë e tij dhe gjërat që janë në dëmin e tij. Dhe këtu normalisht se i mëson përmes fesë, përmes edukimit të familje, përmes edukimit në shkollë, e kështu me radhë. Në momentin që një iri e kupten cilat janë prioritetet dhe përgjësit e ti momentale, a e kupten se shfrydzimi kohës, shpenzimi kohës në gjerat e panevojshme, në gjerat e paduhura, në gjerat cilat ndoshta adhe janë të damshme, e janë në damin e kohës cilën aj ashtë, dhe koha ti e vleshme është mësimi, shkollimi, e kështu me radhë. Andaj, a i vetë duhet të kërkoj alternativat të dura dhe këto mundësi të cilat janë, pa dushim mundësi të mdoja, internet është mundësi e madhe, e ullumtimit, e studimit, e nëzirës e informacioneve, e ardhes dhe të informacioni me leci, duhet të përdorë për avancimin e ti, për ngritjen e ti intelektuale, për e, zhvillimin e kulturës e ti të përgjeth me më ralë. E pasta edhe prendit kanë të madhe, dhe përgjësia për prendit mbetet e pashmangshme, Mbetet e pashmangshme. Andaj pejgamesa më thot kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an rayati, secili bari është përgjegjës për, për kopën e tij, pra secili krye familjar është përgjegjës për, për fëmijët e tij, për familjen e tij. Duhet duhet t'i duot, duot shoh uh, kohën se si po e kalojnë e pastaj duhet t'i kontrolloj dhe duhet t'i shoh dhe duhet t'i edukoj në përdorimin e këtyre mjeteve, rryeteve, në se si po i përdoren ata. Uh, ta organizoj brenda, brenda familjes e ti, do më dhënë, të jep dhe tyra të saktuara, të i pyta ta për uh, ledzimin e caktuar që e kanë ba, për uh, dokumentarët e caktuar cilët i kanë pa, për e, uh, e, uh, filmat edukatet cilët i kanë, i kanë, i kanë shiqu, pse jo për programet e caktuar cilët, a, të cilët ata i kanë zhvillu. Andaj, interneti është mundësie e madhe. Aty, aty alternativat janë prezent. Prej ekstremit, dhe më dhënë, të mirën, dhe të ekstremit të keqen. Dhe më dhënë, të gjitha janë prezent mi aftan, eh, orientimi jonë dhe drejtimi jonë se si duhet të, si duhet të përdojnë ato. And, alternativat janë prezent, vetëm duhet të, uh, duhet të, shpën, duhet të shpenzonë. Këtë rast, me ndoj se kujdesi prindror dhe kujdesi i familjarve është përgjithësi shumë e madhe, përshkak se i riu, normalisht se dëshira dhe uh, qefi ti është që të hulumtoj dhe të notoj në, në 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 botën e pafond të internetit, mirë po orientimi i tij në atë që është e dobishme dhe është alternative e mirë, mendoj se është e, të paktën është një përpjekje e dalës nga përgjësia jonë, fillimisht para Zotit, pastaj edhe në edukimin e tyre, nga sa kemi përgjësinë edukimin e tyre. Pasi që përdorimi i rrjeteve sociale është kaq i madh, a mundu të më konsi shkaktari i humbjes së lumturisë? Realisht ë, është pasojat janë shumë të mëdha do të thonë bas studimeve dalin se pasojat janë të mëdha. Një nga një nga pasojat e përdorimit shumë të rrjeteve sociale është edhe se njerëzit janë më pak të lumtur. Përveç problemeve familjare, do të thonë, madje statistika flasin se ka ndikim të madhe tek tek divorci, edhe tek shkurorëzimi. Ë një nga pasojat tjera është edhe njerëzit janë më pak të lumtur. Dhe është shumë interesant sepse njerëzit sot për mes rjetëve sociale, shumë pak, shumë pak ju del ku që ta përjetojnë ushqimin për veti, nga se duhet ta dalë me të tjeret. E pas të në se nuk ka marë pëlqime sa duhet, sa duhet ta vëpëtën, nuk ka shqia së ushqimi. Shetitja caktuar, dalja me familje në vendet të caktuara, dhe unë udhtimet të caktuara, përjetimet të caktuara, ma nuk janë përjetime personale. Ato kanë kalu tash përjetime për të tjerët. Do të thonë njeriu ban gara, njeriu ban shpenzime, njeriu ban, më të gjitha që ato të cilën është e përjetu të ngutë të, të ndoj me të tjerët. E pastaj varësisht nga reagimi i të tjerëve, ai do ta ndjejnë kënaqësinë ose mos kënaqësinë. Do thonë nuk fara nuk i ndërson se si po kalon në rrugtimin e caktuar, qoftë me familje, qoftë me shoqëri në udhtimin e caktuar, në përjetimin e caktuar. Domthon ajo nuk është më pjesë, domthon. Brenda ose si të paraqitet kjo më mirë tek të tjerët dhe pastaj knacia ose mos knacia ti lidhet më shumë për më shumë me reagimin ose mos reagimin e të tjerëve dhe kjo është kjo është realitet. Do të thënë, kjo është e para. E dyta, ë, ë është shumë interesant se Allah subhanahu wa taala kur kaur nune uljen e shikimit. A kullil mu'minin yghuddu min absarim, ka thënë Allah xhallash thuj besimtarëve leti ulin shikimet e tyre. Kanë të drejtë të shikojnë ulja shikimit, nuk është ekskluziv ndaj harama. Në mund vetëm haramet. Po, ajo është a priori, apo thënë. Mirë, po ulja shikimit është edhe ndaj asaj që nuk është punë e jotja. Nuk është brengë e jotja. Nuk është çështje jotja. Andaj sot për shembull, apo thënë, një ri, një erë, një familjar, një kry familjar, një kry familjare, ndoshta është me të gjitha të mirat në shpinën e vet. Komod me familje e ka riskun, i ka të mirat, e ka një jetë modeste, e një jetë komode, nuk i mungon kur gjë rahati, tëna të mirat. Ama e nxirr apo uh, uh, rjetin social, internetin, ku po dion apo thon uh, mjetet e caktuara edhe e sheh shokun she e vet ose sheh shoqen e vet ose sheh dikan me një vend caktuar, me një fotografi caktuar, me një, me një pamje caktuar, edhe tash gjithçka që ka rreth vetes i bëhet i bëhet monoton, edhe i bëhet bajat, edhe i shkakton problem, fillon pastaj zënka uh, unë s'po kam, ata po dalin, ata po ndrojnë, ata po bojnë, ata s'po bojnë. Thjesht problemi i shikimit. Po të mos është ajo, për shembull, po të mos shikohej çështja e, e caktuar, ti kënaqesh me ato që lënë ti. Andaj njeriu në qoftë se mbetet duke i pa të tjerat. Mor të mira të dunjas me pas kanë më u duk, kanë më u duk pak ta. se nga se gjithmonë ka më pa ti kanë i cili është i cili është më mirë. Pra ata pejgamberi sa na ka mësu, herët na ka mësuar, po Edhe ata që i kemi para, ka thënë çështja të dunjas, shefni ata që janë më poshtë çështjet e ambicieve dhe të zhvillimeve dhe të arritjeve ka thonë shiqeni ata të cilët janë më lartë atë. Andaj padyshim se shikimi i asaj cili nuk të hyn punë, nuk të kryjn punë, është thjesht çështje personale njerëzve, hyn, dalin, shkojnë, kthehen, nuk kusht, ka çka dëmton ty pse ai ka shkuar atje, çka dëmton ty, pastaj ku e dim ne problemet cilat kan, e, cilat kan, njerëzve, që ata njerëzit i kanë ë do mund brancin që njerëzit e kanë, sakrificën do të thonë që njerëzit e kanë për fotografinë e caktuar, ne nuk i shohim ato. Kapëtën, është thjesht një loj, një loj, një loj mashtrimi vizual që nga u shkaktohet, që nga u bahat, e pas taj në qovë se njëri nuk din me i kanalizu që shduhet, dhe nuk din me i pa po që shduhet, dhe nuk i filtrën me filtrat e, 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 e mund, të ullës e shikimit, të asoj që, e, pe jam më ka thonë, nga husli i islamit turkoma la yani nga islami i mirë, nga feja e mirë, nga rahatia, nga qetësia, nga lumturia që ta jap feja, po të është që të mos merresh me ato që nuk të hyn punë, që të nuk të hyn, të kryen punë kur gjatë domethënë është çështje personale e njerëzve të cilët të cilët jetojnë dhe zhvillohen në kështu më radh. Andaj padyshim se nëse nuk i filtrojmë si duhet dhe nuk i përdorim si duhet, kanë më na shkaktuar edhe kët problem dhe ne jemi domethënë dëshmitar pothuajse te këtë aktualiteti të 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 dhëmshëm ku njerëzit ndoshta me të gjitha të mirat që kanë përsëri ju mungon përsëri ju mungon lumturia Uh, Hojqë kërë përthot ashtë që këtë brengaj ka kalu, që është do këmë të tjertë? A ka mundësi që kja rëzikën edhe sinceritetin e vejprave të una? A, pa dushe. Nese, nese, abdon, uh, ka diqka që sëtë e sfidon sinceritetin, ato në është pikrështë janë, janë rjetët sociale. Për. Për shamun, e sfidojnë me të madhe. E sfidojnë me të madhe, pse? Që çka për në të kaluarën, ë para në çfarë masë njerëzit kanë po tentuar me ruajt veprat e tyre. E para sot është e kundërta. Sot është e kundër. Për shembull, në në atku, njerëzit po e zëm, kanë dal natën, natën kanë dal. ë mos me i pa po kërkosh duke ndihmuar të tjerat. Sot, po vëdon, Ne i dim për shemb lavton arsye të caktuar me ban për ti për ti dëshmu atyre të cilët po na ndihmojnë, po na dhan se ata kit në rregull apo thon, mirë po për po flasum apo se është sfidë e madhe. Nuk po thojmë se sot nuk ka sinqeritet. A është sfidë e madhe. Ësht problem shumë më shumë, është sinqeriteti është i sfiduar shumë më shumë sa sa ka qenë kaluar. Nëse ata për shembull janë fal natën, edhe pak para mëngjesit kanë ndra pak kanë fjet që kur shkojnë namazën e sabat mos më vret se kanë ajtë në ngjom në kanajt pa gjëm natën duke u fal. Sepse kanë bën po punën për Zotin. Ose për shembull ata kanë agjëru ditën dhe e, a, i kanë lyb buzë të tyre që të mos vrehen se janë agjëru, po flasin për agjerime, për agjerime vullnetare. Ë do të ndjer gjërata të caktuara kur kanë vdekë, njerëz të caktuar kur kanë vdekë tek mas vdekjes së tyre kanë dalë njerëz të shumë të cilët Uh, ata ju kanë ndihmu e njerëzit tjerë nuk e kanë ditë, nuk e kanë ditë fare. Dërsa sot është gar, pra ata përpara ka qenë gar çush më i mshef punt, sot është gar çush më i ekspozuar ato. Do të thënë, madje njerëzit është interesant, njerëzit i ekspozojnë edhe çështjet, do të thënë, shumë shumë i shumë intime familjare, të cilat duhet janë janë çajta be janë sekret, familje janë ato të cilat s'duhet më i pa kërkosh, janë thjesht për ty dhe për familjen tënde. Dhen, bënë, gara, es po thon, ndë njerëz që apo thon, e s'po flasum, e s'po flasum zotën e apo thon për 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 për, për edhe edhe të sekrete familjare të këtë tjerë. Po po flas thon, çështja e sinqeritetit mbetet sfidë e madhe, madje edhe në adhurime. Madje në adhurime, për shembull, ë po për shembull po marr apo thon, ë më në çabe. Është për punë të mëdha. Është për punë apo thon që njeriu ka ëndër jetësore. Është vend ku njeriu shkon e vetmohet më Allahun, njëri me Allahun subhanahu wa taala. Është vend ku njeriu dëshiron me paraqit brengat e tij, për ulshmërinë e tij para Zotit, atë afërsinë e tij me Zotin. Sot apo tan, s'po them që mos të bëvon dy fotografi mbas ma vën diku ranë vetë. Amë momentin e pa, ende pa, pa pa për shembull çaben, ende pa u bal balafaçu ba, ba me atë pamje madhështore, u shpejton me kap telefonin me nxirr, me ba, me thim. Thjesht është, është një lloj humbje apo E e e e e asoj ndjenjes së rujtjes së vepra para Allahut subhanahu wa taala. Andaj është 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 i sfidum. Është i sfidum shumë dhe në çoftë të kaluam në zhdash pak përpjekje për me rujt veprat, sot duhet me luftu me nefsin shumë gjatë. Duhet me luftu me veten shumë gjatë për me arrit me i rujt, me arrit me i rujt veprat, veprat tona të cilat shpresojmë me marr shpërblimin nesër para Zotit. Nga së çdo veprë që njeriu e bën dhe përmesoj synon lavdatat ose merita tek njerëzit, Zoti i Gjallëshan ditën e gjykimit ka më thonë po shko merre prash problemin pe tyne. Andaj është punë jashtëzakonisht e rëndësishme dhe është punë jashtëzakonisht, jashtëzakonisht e rrezikshme, ndaj lut Zotën e Madh na mësoj rrugën e veprave tona vetëm për vetëm për knaçinë e tina. Hoxha, për shembull, uh, ata qenë të të fushis, caktume, sëse, që janë të profesional të fushës caktuar me teknologjisë ose çemëran që kanë një uri pak më shumë teknologji, a i obliganë ma shumë me përgjësi feja që më umarë ma shumë që në që të farë privatsinë, sigurinë, me, me, me kryu një sistem i cili në ta ka me ta ebë një komoditet në ato që njerës nuk kanë me pa, po, gjithë shka që nuk duhet, ose me i nalë disa për i programave që në është ta veqë është edhe temë diskutimi të këtu ku ma u nalë në ta se nuk ka shumë përfitime, a kanë përgjësi, apo thjesht në është ta duhet mjë përshtatë edhe këta që, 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 që trendi. Po, ti me si i fushës, sigurisht se përgjësi dhe të keshë... Sa të Përgjësia dhe të jetë për ty dhe të në gjashmet. E ma dje deri të kristansat ma të nalta. Sigurisht se, në qose, qose, e shohim se si funksionën shëqëria. Se cili është përgjegjes për pjesën e caktuar. Dhe se cili dhe të pytet për mundësin, për mundësin e ndalës e një dami ose një një fatkeqësi që i ofrohet njerëzimit. Për të thënë Allahu subhanahu wa taala kur i ka përmendë në Kur'an, ë, do popullin e ë popullin i cili ë do kanë planifikuar mashtrimin e peshkimit tek Ben Israel, ë aty janë i kanë qenë tri kategori. Kanë qenë kategoria të cilat kanë marrë pjesë në kurthën për me vendos rjetat të pramtën me nxirr atë me të, të djilën sepse të thundën e kanë pas të ndaluar për shkrimin. Ata kanë planifikuar, ka thonë, as po bëjmë kur çaj, mashtem. E ka qenë ky ky grup, grupi i dytë kanë qenë, grupi që qe i kanë ndalu. Ju kanë fort dhe janë përpjek me i me i ndalu. Dhe grupi i tretë kanë qenë ata të cilët kanë ai në neutralitet. As nuk e kanë pengu, as nuk e kanë nxit. Megjithatë Allah subhanahu wa taala këta i ka futë te grupi i parë. Këta të cilët nuk nuk janë nuk kanë bë përpjekje me i ndal e të keqen që është për i ka futë tek i ka futë te grupi i parë. Andaj ne jemi përgjegjës për përmirësimin e shoqërisë. Ne jemi përgjegjës, secili është përgjegjës në fushën e caktuar, në rrafshën e caktuar, në çështën e caktuar, thonë. Andaj këtë rast secili që secili njeri është përgjegjës paktën e përhapjen asaj që është e mirë. Nuk kushton kur gjumë me përhap në diçka që është e mirë, në diçka që është edukative, në sukses i dikuj, apo të përhapja ty në inshallah, shtimit të mirës, andaj kanë thonë djetarë, që ose s'ka mundësi ljargimin e të keqës, totalisht, atër shtu e të mirën, nga se shtimi të mirës, automatik, është e pak së të keqën, apo të në. Kjo, është, kjo është që nga përket gjithve, ata thash, alternativet janë të shumë të asot, në djetët sociale, përhapja tyre, është në përgjithësinë e secilit. E pastaj në pengimin e caktuar, do të thonë të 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 çështjeve është përgjithësia e secilit. Prej ndoshta njerëzve më thjesht që kanë mundësi me me ndikun në këtë çështje deri tek instan, instancat më të larta, do të thonë që kanë përgjithësinë e e e udhëheqjes të popullit, ata janë përgjegjës për uh, filtrimin dhe shikimin e asaj se çka po i servohet njerëzve, nga se shumë prej shumë prej prej, prej këtyre prej këtyre domon modeleve që u përmendën më herët, po janë frymëzim për të tjerat që ata të vazhdojnë të vazhdojnë me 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 veprime të caktuara, veprime të cilat padyshim se pasojat të tyre po janë shpesh shumë, shumë të mëdha. Dhe unë jam i bindën që nëse kishme me ushtu kontrolë i prendve të fëmija për shkak të qasana që, që ata nuk i ka një din që ka bënë fëmija i tyne, Në është ta kishë mu më më ma mirë që kjo situatë këto, po du me e hekë burë që në që, që më thetë profesionalisht në është ta me kaltu që prëndë kanë mundësi për mes aplikacioneve të ndryshme me i përcilë fëmijë që ka bojnë. Në më thonë telefonat e tyne, në është ta që kjo kish rritë Po të, sh, të shumë hirë e ki për, për prend për fmi, po në është kam ju bo prendve. A e problemi, më problemi, fillim është të shpesh herë po të qëndërën dhe këprendit, apo të na qëshmi abot do aplikacione prendve mas pari, më dhënë, e prendit me i kontrolohë me nalë, pas taj me kalu, me kalu këtë të tjeret. Por si do, si se është informacion shum, shum, uh, shumë, shumë i dobe shumë më ndoj, dhe është një loj ljargimi përgjësit nga se, se cili prend, pra e ka mundësin se të orientuot të këtë profesionistat, e cilët do të bojnë, do mënë e e forçave caktuara ose programeve caktuara të cilat ose kufizimin e tyre në në programe të cilat janë edukative dhe janë dhe janë të dobishme. Shpresoj dhe lutoj Zotin e Madh që të na bajë Zotë të dobishëm, edhe më së përvetë pastaj për familje, për rrethin dhe të na mundsojë që kët problematik ose kët zhvill kët zhvillim ta përdorim për të mirën ton, ta përdorim për dobi, për vete, ta përdorim për dobi që do të japim të tjerve dhe në fund të e kalon pra filtrën e pranushmëris dhe të jetë letësim edhe i jetës ton, por jo vetëm i kësa jetë, por të jetë në shërbim edhe të letësimit të asaj që do dalim para zotit Me ka që i dham fund edhe emisionet të sëndëm, duke lutë Zotin e Madhë që të ne japë bereqet, të në mundësoj të flasim ata e cilë ashtë e dobishme dhe të në mundësoj të pasojmë me pasimin matë mirë. Diri në takimin e radhës, ju lem në mshirë në rahmetin Allah subhanu wa ta'ala.